Në fakt, Armila, të dyja që ju that janë të lidhura me njëra tjetrën. Por të sqaruar pjesën e parë, është kompania Dadi Park 2007 e cila rezulton që të ketë fituar 4 kontrata publike me fokus tendera për rindërtimin. Kompania ka patur aktivitet kryesor të saj me vite punizimin në ushqime. Nëse ju kujtohet, ka patur një hetim edhe arrestime në radhat më të larta të drejtorisë së përgjithshme të burgjeve, por kompani që kishin korruptuar zyrtar të lartë të këtij institucioni, të cilët më pas edhe janë dënuar nga gjykata. Bëhet fjalë konkretisht për ish zëvendës drejtorin e përgjithshëm të burgjeve dhe 4 administrator kompanisë. Një prej tyre ishte edhe administratori kompanisë Vllaznia, por Zoti Ylber Kalaja, me njëherë pasi nisën hetimet, e ndryshoi emrin e kompanisë nga Vllaznia në Dadi Park 2007 dhe pasi u dënua nga gjykata, në dhjetor të vitit 2018, ai kalon 50% të aksioneve vllajt deputetit socialist Xhamal Qepalia, zotit Lulzim Qepalia, dhe 50% të aksioneve të tjera të kompanisë, djalit të tij Desart Kalaja. Pra, është një person i cili ka kontroll te kjo kompani. Ligji për prokurimet publike ndalon që kompanit të cilat kanë qenë subjektet të dënuara, por që edhe kanë ortak, ose kanë kontrol të kompanit që kanë qenë të dënuara, sidomos për korupcion, të kualifikohen apo të marrin tendera publik. Pra, autoritetet kontraktore në këtë moment, këtë kompanit duhet të kishin skualifikuar. Me gjitha të ne shohim që një kompani edhe pse ka patur objekt punizimin në ushqime, edhe pse ka qenë e dënuar më përpara për afera korruptive në tendera, vijon sërish të fitoj kontrata publike me vlera maramëndëse. Pse lidhen të dyja me njëra tjetrën? Kjo na tregon standardin në farë mënyre. Në konferencën e donatorëve në datën 17 shkurt 2020, Shqipëria mori 1.150 milion euro kredi të buta dhe grante. Nga këto 750 milion euro ishin kredi të buta, të mjaftueshme për të mbuluar të gjitha nevojat për financim të paktën deri tani të fondit të rindërtimit. Megjithatë, tek regjistri i borxhit publik, kontabilizimi i kredive të buta rezulton zero, nuk është marrë asnjë kredi. Nuk i dihet a janë refuzuar, a nuk janë negociuar. Se çfarë kanë bërë dy ministrit përgjegjëse për të negociuar këto dy kredi? Bëhet fjalë për ministrin e financave që është ngarkuar me ligj për të hyrë në negociata për të marrë borxh publik dhe ministria e rindërtimit. Këto kredi nuk janë marrë dhe nëse do të merreshin do të kishin norma interesi 1 deri në 2%, çka do të thotë që kostoja që do paguante për interesat buxheti i shtetit nuk do të ishte më i lartë se sa 60 milionë euro. Ndërkohë që duke u marr tregti kredi tregtare, eurobond, bono thesari që janë dy alternativat e tjera që shteti merr borxh publik, janë paguar interesa, pra janë kanë hyrë në marrëveshje për të paguar interesa mesatare 3.5%. Kosto minimale e borxhit për këto interesa janë 190 milion euro. 190 milion euro. Shteti është ngarkuar, 60 do të ishte nëse do merreshin kredite buta kostoja e borxhit, pra buxheti ka humbur 130 milion euro për 10 vjet apo 8 vjet. Që është një vlerë shumë e madhe dhe e konsiderueshme, sidomos tashmë që flasim në kohën e krizës, ju vetë datë kronika të rritjes së çmimit të karburanteve, rritjes së çmimit të ushqimeve, dhe këto para patjetër që duhet ishin përdorur më shumë eficient. Por përse janë refuzuar të merren kredite buta? Nëse do të merreshin kredite buta, atëherë institucionet financiare që do të angazhoheshin në këto kredi, bëhet fjalë për Berzhin, Bankën Botërore, Bankën Islamike, do të përcaktonin dhe tenderat dhe procedurat e tenderave që ku do merrnin pjesë kompanitë. Në mënyrë do të mikqyrnin, do të mikqyrnin gjithë procesin, duke shmangur korrupsionin. Jo kompani që furnizojnë me ushqime dhe bëjnë edhe ndërtime. Jo kompani që janë dënuar për korrupsion në tendera të mëparshëm që marrin sërish rindërtime. Po ashtu në procesin e rindërtimit kemi edhe kompani të tjera që ka patur administrator të dënuar për skema mashtrimi me të vëshën shtetin shqiptar që po ashtu kanë rezultuar fituese. Dhe këto janë pjesë e një cikli me investigime të fondeve të rindërtimit që do të vazhdojë.